Dashur me që me histori tjetës jena me zotri Hysni. Përshëndetje zotri. Përshëndetje, pen mirë. Jena për Kosova Infos edhe qa kishe mujtë me nga të regu një rëfim tanin për jetën? Për që të dhëma, unë jemi mitrovisës për ndryshe, kam qenë tanë jetën sportisht i njoftën, si lojtari i Trepqës, pasaj si trener, disa klube, edhe jash Kosovës kam ponu të sërë. E kem pas një jetë që jetë mirë, për lufta në shkatoj gjithve, edhe s'ka qenë mirë se ardhën për kërkenet, edhe sërë edhe ka pas pa dhej probleme, për jetë si jetë, dy thmikëm, edhe këtë dhe të sportit janë, bekime dhe besime, për sportist një të bësë këtë bëllist një të, besime në në Finlandë, e ka një djarë edhe ajë sportistë, është basketbolistë reprezentacionit Finlandës, kështë që një familje sportive, e kemi qenë përgjësia. E kemi të shigu brez pas breze. Brez pas breze, edhe ka qenë një rrugë e mirë, si jenë përzinë elementet tjere tjetës edhe për sportit e se. Edhe jonë afsu si njerës, kanë kryo një shështi shëtë madhe, mirë pritjen kanë qenë gjithë kona. Po jeta ju ka sfidu edhe juve si njerëzit tjerë? Pa, si me thonë, më marë me sportin është një gjarë shumë e mirë, edhe për shëndetin e përsenë, këmë po kryo një shështi shumë të lartë, një ofësinë dhe në Maqedoni këmë punu në Turqinë, disa klubet të nësërë, këmë pas një jetë mirë, një bashkëpunim, të mitë një ndonë, të martumë, ka një jetë mirë, për fatkesirë se mas luftës ka pas shumë probleme tjera një jetës, e të për egzistinë të nësërë, edhe ështu shumë do gjarat respektin dhe njëzve një jetë këtë ndryshe ka qenë, për para këtë ka qenë... Që ka ndryshu prej para luftës dhe mas luftës? Pa, një qëtësi, një njofësi, një dashni, një jetë lumëtër, edhe s'ka mja ka qenë dhe për para, por kem pas një jetë lumëtër, një respekt dhe njëzve, një kulturë ma tjetër, një edukim ma tjetër, ma ndihëm për njëzve, tanë problemet e pa të pritë në janë mas luftës, shumë problemet e tjere, njëzë kanë hu ma të afermit, ma dhe eksistenca shumë ka qenë e fështire, se ma dhe kur nani në sinin e Kosovë është problemi ma i madhe, mund qindë, për atërë, jo nga rrugat e nga eksistencët e se ka pas shumë probleme, për atë edhe dalja e këtune trive jashtë së qudi, kur kësht nuk ik për shtetit vetë, për ik për kushtëve që si ka këtu kështu. E shala bo dhe shka ma mire. Ti je i Mitrovicës, kur të vjen Kosovë, kur të shkojsh Mitrovicë, Mitrovicë është ajo e njete, edhe para luftës edhe mas luftës, sepse nuk e ka zgëdzu lirin kretë Mitrovicë, ashtu që i ka hije Kosovës. Mitrovicë është diven karakteristike, me shumë kultura të ndryshpem. Ajo është trepë që se të e që ka egzistu, kemë pasë edhe pej tanë, pej bosës, pej venet e tjere, është të kërigu një kulturë në bajnë lartë, një ofësime popull tjetë, njerë i pësot, edhe pej tjerit të tërkujt, nëse e kështu, një respekt maj madhë me një ofësine, qytet maj vogël për mirë se arën gjithë kush kur ka qenë, edhe lojtarë që kom pasë që në martu, ata ka kryu familje, që mi të vise është një mikë prisë, së është në kufirë. Po, është ndame. Pa ta është ndame, e nda bon këto problemet, se me konë njësë të menë që atë bashki që i kemë pasë për para, edhe që ata njësë kanë egzistu, kemi tu mirë. Kur kërse ka këqyrë besim, qëfar besim e jenë, qëfar feje jeri, që ka interesu kërkujt, e ke majtë, kërkujt që ka pengu, ta është gjërë gjopë për pengon, për fatkesish pra për thëmë. Që shka qenë fëminia jote? Fëminia i ime si në gjithë kujt ka qenë, kemë qenë pak të knaqën, me do gjanat, por kemë pajtu me ato gjanat. Edhe skomja, si skomja që ka këzdu, ka këzdu një misi, një dashni, sene, për kjo të është një eforu i shumë e madhe, jetë e ka ndushtu 100% të thuet, adhe, dëshira ma e madhe se mundësi që i kemë, adhe, bëndo edhe gabime tjere, adhe, të kanë mundësi me fitu me punë, me sen, e i iqën ato rrugës kresore që thojnë jetës normale, sene, por dëshira, ta tritë përshojnë, s'kanë mundësi me bledisht të i kërë matë mirë, da jetë matë mirë, e se dhe probleme tjera ndalje, me punë që më mundë me mbri atë. Martesa jote, ka qenë me mëset apo vetë? Jo, pa atere, na qytetë i vogër, gjithë njëre
e ka dit edhe për njerëz edhe që janë qytetit edhe ka të kontaktet rastësisht ndoshta, por edhe me shoqën e kim pas ato kontaktet kalimtare ashtu si thonë aty. Atyre s'ka qes, s'kem pas të kafenet, atyre me dole për kafenet, me dole për rrugat, e ke pat ka përqy, për e ke njoft, për cilës familjës është. E ma ndej, kur është një jetë të ti dhe një njoft një ti, atyre ma stabil është bashkjetese. Ti nusën e ke prej Mitrovicës? Prej Mitrovicës, vëtëm. Oke, dhe jeta juaj, jeni njoftu edhe para se me... Pa, jem njoftu, atyre 3-4 jetë, jo është 3, ku të sëmë, 3-4 vjetë ka qenë njoftimi, jo vetëm te une, për dhe shokë të mi, që të njajtë rrugë e kem pasë, gjithë për dhe e kështu që do karakteristiket jem njoftu me njeri, me njetit, dhe se e kem do, dhe kur kem vendosë, atyre veç, ki ditë gjanat, personalitetit tjetër, kush është e qëfar veti i ka asene, e ma pak ka pasë gabime si tash. Po thu? Me siguri. Me siguri. Që i ka bo tash të rritë për me bo gabime, ma shumë e atërë nuk kam pas shumë gabime? Të rritë, ma zvare, një edukat familjarë dhe është esenca dhe temeli i një jetës familjarë është, familja është një jetës kulturore, edukative. Në këtë ke marat edukat për i prindve tonë, si edhe të tonat kanë qenë shumë edukative. Problemet tash, ajo mungon se burë e gru jo punonin, jo kushtë s'ka atë mirë me kujnë me punu ma tjepër, në atë fazën kur duhet me pësu. Ma ndej, shkollimit jenë ana tjetër, duhet me pas landën edukative, landën ma e kërësorë me qëtë. Ure, Finland e komdianin, donë para luftës që shka qërë e sëmë, e ma të mbeshet e mi e thënë, nota edukative një vetë ma të larë. Edhe ka një përpasim anë një kurzion për fakultetet, për edhe jetë matë mirë, për punë, për krejtë karakteristikat atë të kryonë. Ma dhe i për njerën masasaj punës. Kështu që në mungojnë shumë të gjana. Në nuk e kemë edukatë familjare, nuk e kemë edukatë shkollore, edhe shoqënore se kemë, se ta shoqënia kër kryohet me të li farë shokë e sen të të punojnë, varën për tjetër, jo gjelezojnë e veprojnë gjana tjere. Dalin, mas saj skomi ose se mas një shoshnis jo të shnosh. Kafenet që rinë të natën, nuk binë kur zhohëri. S'kam pun, pa pun, jonë edhe rruga tjera për fitim, për existent. Atë lakmi që e kanë duhet me shprejt në mënyrë dikun tjetër, e s'kan musim pëj punës, pëj rrugës, këtë ati, edhe bon probleme tjera. Edhe, pëtëm një rrugë shumë keqë, duhet me tri shumë atë e për me punu. Që ju kështë dhonë mesaj trive, ose familjarve, ose Kosovë? Një mesaj është letë me dhonë, për është fështirë me mbajtë. Më dhonë mas punës, mas shkollës, mas divënis, mas shoqënis, mas respekti, mas kulturës. A sot është shumë fështirë. Shumë fështirë. Se asë institucionit s'kem të tila që me edukohet mire. Në shumë një rukë të keqe, e me marë me nimi e dhe diqin problemet që thojnë, është mune atere me gjithë vetën një rrugë me e caktu si duhet. Sa e të mas pali, kretë mune me forë, kër s'ka e egzistent, delën s'ka për ushqim, s'ka për këto është problemet tjere. Për që ta edhe këta tritë parin tonë për shkojnë jashtë. E së që di, unë e kërkoj, s'pe akuzoj, se kështeti jonë me së luftës minimi probleme, edhe ne duhet t'jem në një vedia ma të lartë, ma të e përbashnojmë, më shërim gabimet, shërim shemët e mira, ma shemët e tila të shkojmë, letë me a gjithë një gabim e një qëndë mira i ka, edhe me bojë një gabim, na përgjëlezojmë, na qëpi afrojmë, qëpi më një mojmë, a në shtetin dhe duhet me pas elementi parë, bashkë gjithë me punu, një periud që njeri vendosët e merë një 4 vjetë një ministrë, këtë ati ure, mas asaj, në qëfë se mas 4 vjetës, s'kam rritë rezultatet, atërë shkohim në diskon tjetër, për nësë përkëshyrëm e të, në interesin personal ma të përkëshyrëm, se interesin shtetëtor, kër është. E që të përbërëmi këtë, po dalë e mande i shërshë, po përbërëm të problemet tjere. Se të mija i rritë, dhe i të rritë duhet me eduku, me lëshu, me aktivizu dikun, me hupkohën punë,
qëllaj kur të vjen të shpia me flejt rahat. Se kam e... Apo kuptoni? Edhe për shikisht për dhe kur jenë nga kungë ma tjepër, se që i mujnë me majdë, atëre jenë problemet e tjera. Faleminderit që ishe pjesë e ju. Faleminderit shofshit. Rashisht. Trujt zoti. Faleminderit ju e të pasit. Faleminderit që mbalë. Si do të mirë.